Van, qoftë prova, qoftë tjera. E treta është që një rasht e shkeljes në një regullë e kush e këthen kjo garancioni, edhe një e katër është ndonjë motiv, njerëzor, fëmija vegjel, prind të shmut, pra asune nuk i radhita në bazë transhish, po zakonisht e pala mbroj që pra jashiel gjukatës, katër argumente kyqe, pse mundet i kush mulshu mbrojtjen liri. Tani njerin nga këto argumente me dështue, gjukata nuk ka siguri me vendosh. Unë beshej që nuk është kjo një marrëdhënie që ndrush me këte gjukate, që është e jona, e votu me fejnesh, jo e imja, po e votu me fejnesh, e Kosovës, po, tani edhe imja, që e ka votu parlament hynë, nuk besh, mbrojtja pra ka dështu si pashdëshimit gjukatës, me i dhënë këto. Për shemë, mund tjetë, një nga dështimit mund tjetë edhe garancët që ka e për Kosovë, pra garanca jo të nivellit serios, edhe jo të motivit serios, ato hetohen në shkresa, pra nëse nuk është një gadishmeri, një vullnet, një seriositet i ma, ato hetohen, si janë shkresa ligjore, pa ato në nuanca hetohen. Unë herën e pare kam pas fatin se kisha tre aleat në Kosovë, e kisha prezidentin Rugova, edhe kisha zotin Petersen, zotin Larry Rosin, amerikanisht e zëvënës administratorin mikut. E këta të re kanë ardhe në gjukat, për shumë, Lajrosin ka ardhe në gjukat, ka dhënë garancë, se në selsho, zotë Jaradinaj, na e marim për sifër. Presidenti Rugova ka që letë gjukatës, zotë Petersen ka forë dhe publikisht realisht për integritetin time për këto. Tani, edhe unë jam që ditë pëse nuk ka ndohë pra mundësia me ullëshu, me umbrojt liri, se ka gjatë shumë periuda e pritjes deri në fillim të gjukimit, pra jam habit me këtë situatë. Ashtë dashër të këtë garancimet ma nga institucionet e Kosovës? Ju thashtë dhe njerë, ata gjukata e vleshën 4 argumente. E para që ti kthehesh për gjukim, nuk ikti ka, nuk zdukesh. E dyta që shpengon argument tjera, garanca dhe nëj aspekt human, nëj interes njërzor, për shumë, këtë mine vegjel, ke grunë smut, ke nanën, ke babën, ose me qenë prind vetë ushy, s'ka raste kërë, për shumë që në dama, se ka arsynë atjera, zakonisht dhe këto ndihmojnë, pra aspekti human njërzor, ndihmojnë shumë, mirë për asë njerin nga këto nuk mund të funksionaj, pra aspekti human është komplementar, po pa këto tri atjera, gjukata shkudzon me marve, ndihmë pra e ka të pamushme. Po ndërkryesorët janë garancat që du të me jepë një koqiri, shteti një koqirë. Dhe këtu kanë munguar? Nuk e di që ka pas një koordinim të mirë nësional për garancat mirë filta nësionale. Përshama to garanca kanë mujtë më dhonë plëtni, jo vetëm nga drejtori policisë, po përshama nga ministrin branqëm, AKI-ja, prezidenti, kryeministri, një letët përbashkët. Ose leta ka mujtë më shkru rezultatin i takimit gjithve, e më thirë në takim, po me nënshkru vetëm njeri, të zonë kryeministri ose dikush, po me thënë pas analizës gjendës kështu, në lidhe me këtë e këte, ne garantojmë që vjanë. Në qëmë të Kosovës, edhe ta pjesmarës të takim, jo me nënshkru letën, po pjesmarës të takim kanë qenë to nivellet sigurisë, to nivellet gjithsoj, to nivellet tjera, besoj që po do t'ishtë atër kredibile. Mi po nuk besoj që vetëm leta e një drejtojt policisë, sa do që mund tjetë e vullnetës me mjafton. Po, jo vetëm letra drejtorit policisë, po këtu dhe më thonë kemi presidentin e shtetit, kemi kryeministrin, mirë, po në anën tjetër kemi pas deklaratën nga partia ba madhe, cila kur ka fol për ta...